Prej disa ditë ka një surpuna për ndërtimin e rjetit të rritë të furnizimit me ujtopishëm të qytetit të burelit dhe rrethinave të ti. Projekti në fjallë është artuar nga bashkje e matje dhe financuar nga Agencia Kombëtare Usiels Kanalizimeve dhe Infrastrukturës Sëmbetjeve. Ky projekt përfshin ndërtimin e rjetit të në të gjithë qytetin e Burelit, rrethinave të ti, e përfshin lagjen e re, lagjen kolaj, lagjen almetaj dhe një pjesë të fshatit shoshaj e ati malonzë. Po ashtu puna ka nisur për ndërtimin në e depo së re, e cila do të jetë në vendin ku ka qenë depo e vjetër të kodra e palit. Kjo depo do të ketë një kapacitet për e 3500 m3 ujë dhe furnizimi saj do të bëhet me ujësilësin e vinyalit e atë të zalë gjocajve. Furnizimi abonendve me ujë do të bëhet nga lartë poshtë për të bërë të mundur që shdo banur njësis administrative burel e zonave të tjera të përfshira të ketë ujë pandër prerje. Projekti në fjalë pritë të mbyllet në hargun kohor të 30 muajve.